Gjithë kjo stolë, po. Po qa, një mo? Po pse më të ndiku kaq shumë negativisht kjo punë? Me më ndiku kaq negativisht? Po. Se nuk nuk më njeri me Gretën, vjen e thotë mua, shiko ç'a bëri Greta. Më bëjnë mua përgjegjëse për veprimet e Gretës. Po Selin, Greta është Greta, ti je ti. Po pra, tani unë kështu e kam, ndikohem. Ç'a të bëj tani, ta ndroj me buton? Nuk e ndroj dot me buton. Unë sikur ta ta dija e parapriva mbrëm, gjëja e parë që bëra këtu, nuk bëra asgjë për veten time, thashë të lutem ki kujdes. Ça të bëj unë tani? Të bëhem palë me atë t'i them po ke drejt. Juelës t'i them unë po ke drejt. Ai arriti qëllimin e vet. O Gimbo, unë e dija, unë e kisha parashikuar që do të të bënte Juelia. Rogerti nuk ka drejt absolutikisht me prek Divon. Ti ishe aty? Po. E pe? Po unë kesh tu fol me Gretën, po shishja ke këtu, tash ai Divoni kështu si hark. Edhe unë nuk e kum pa na e ka prek ajo, veç e kum pa që e ka shti dorën. Faleminderit, as unë nuk e kam pa. Tani unë çohem dot edhe ta mbroj pa e pa. Pa pa më parasysh apet nuk bën me. Po bravo, dhe unë ja bravo, dhe unë ja thash. Ishalla ja bën dikush aty ku të dhemb më shumë. Ja thash përgjigjen time. Dhe i tha provokim. Dhe filloi tani me provoku mu me. Në rregull çdo gjë Greta që ju kthy dhe i tha pse më preke, kë prek ti, më the thash. Veprimin pse ja bëri dhe pse Juelës. Kur ty veprimin, kur ty dorën e futi Rogerti. Pse Juelës, po. Greta më kthehet mu me prepotencë, kështu e di unë, kështu, ah, ok, në rregull, prapë u bëj unë një hap mbrapa. Po njëkohësisht unë s'të mbroj dot, se jam vetë nominim. Kupton vjen atë më thonë, kë do mbrosh ti, Gimbon apo Gretën? Kush jam unë që do mbroj Gimbon apo Gretën? Kush jam unë? Unë jam vetë nominim. Ti je vetë në tonë. Hajde lëvizim çika të gjërat e tua se sa të rri Juela vlla të heqi rrobat e Livjes se Livja paska marrë sikur do shkoka deri deri në maj, jo deri në prill. Ku mbaron kjo? Për që ta tash po më që jem në pozitë pa lidhje. Nuk ka lidhje fare, ti je në lojën tate. Sikur çdo kush tu brenda është në lojën e vet. Po për që ta sulmojnë me Selin tash ty? Ë? Që ta sulmojnë tash ty? Për që ta çdo muhabeti që po mi thu të sulmojnë. Këto muhabeti që ti thojnë këta ty. Po pra, Gimbo, se ato nuk kanë me ça merren me mua dhe vijnë flasin për Gimbo dhe Gretën, është problemi i atyre. Mu nuk më bezdis fare, mu më bezdis fakti pse me ra pre e provokimeve të atyre edhe me ju kundërpërgjigj me të njëjtin nivel që ato janë. Kaq po më pengon mu. Nuk merren vendime tu si do Greta edhe në bazë çfarë i duket Gretës e rëndë. Tu vendimet i merr tjetërkush. E shikojnë, e shqyrtojnë, a ja vlen a s'ja vlen, edhe vendimet i merr tjetërkush. Në mendjen tënde mund ta hiperbolizosh edhe ta ta trajtosh situatën sikur është ekstrem shumë e rëndë dhe e madhe. Këtu vendimet s'i marr as unë, as ti, as asnjë. A i ke marrë do sene që i kom lënë shtu në mëngjes sot? Kur e marrë me flejt? Që i ke pas në living, prom, prime. A ke pas një përsen të vogël, një të i kom lënë shtu? Kur është dritë kom flejt? Hm? Kur o bo dritë kom flejt? Pse? Stani që ty të më dojë ku nejtë jashtë. Pse? Qështë? Më dojë kom nejtë jashtë deri sa go, deri sa nisë më bo kaltërt. Kom nejtë që tyve.